një prej arsye pse bëhet nganjëherë, jo gjithë, nganjëherë me kaq që, si më thon, mendjeleci është edhe për shkak që është edhe për qëllime elektorale. Po them që tema nuk është serioze absolutisht, po po them që jo secili. Po as nuk po e përjashton mundësinë që mund të ketë plane. Për sulm. Absolutisht, është përjashtë me mundësit. Po, vetëm se një video t'ilë në rrëtë se merët si shambull? Këto po e thëmën, edhe tash për shambull, qka mendojmë na, qka mujnë të mendojmë na, për ata tjerë përfatsues të pushtetit në këtë rast, jo do më zëzmesh pushtetit, grupit parlamentarë kështu më radhë, kur dalin flasin për disa informata që i kanë, dhe të cilat ne nuk e dim cilave për ju referohen. Se në rastin e zonës kusarë, përshamë, pedim, vidim dhe pedim që kësë është informat, që ja pas ka huqë në këtë drejtim. Po të ki plot njësin, dalin flasin me kompetencën e plot, dhe po ashtu mujnë mja huqë. Pra ndaj, unë po them që, përshamë, po të kisë pas organizim të mirëfilt institucional, në kohë krizash, gjëja e parë që e banë, është që ti e organizën dhe koordinon komunikimin në kohë krizash, nëse ti anis me dërgu sinjalit nga bura, ose mesaje konfliktuose, që do me thonë e përjashtoj njëra tjetërën, e përqeshe njëra tjetërën, ja humin kredibilitetin njëra tjetërës. Kjo është dëmi maj masë që mund shmi ashkaktu vetës mas pari si pështet, shtetit dhe pas taj tjere. Pra ndaj po themone, nëse jemi në kaq rrezik të madh, që s'po e përjashtoj që jemi, pse nuk kemi sjellje të tillë institucionale, që është mundet në rrezik kaq të madh? Pra, lufta është që tu të dera, edhe del një person shumë i rëndësishëm edhe bën kësi gafi. Dhe nuk ka, si me thonë, nuk ka proces pas rëndës. Kanizëm korektus. Se hajde pe bëjka gabimin, ku o procesi pas rëndës, për shambull? Që ka ndodhë me zonjën kusari Lila pas ti kapi? A ka ndodhë në esen, jo? Pra po them, a ka dikush përgjëtësi për këtë punën e atentatit? Pra si ju bë, për shambull, që institucionet tona, si pas RTK... Fake news e kishë që i Telet Gjaferi, sot. Si pas RTK, institucionet tona, burimen nga institucionet tona, pas kanë pas informata, ndërkohë që nuk ja kanë dhonë vendit mikë. Tash, a bë... A bë pas më ndodhë atentati. Po, a bë tash... A bë tash më në kalëzu dikosh për këtyre institucioneve tona, kush dhe qoftaj, më në kalëzu kush është qaj person, ose ata persona, që pas kanë dështu me e kry detyrën e vetë, rjedhimisht, na e pas kanë reziku kryeministrin. A nuk është që kjo temë serioze, a? Dhe, a posilëmi në mënyrë serioze, ka shikë saj teme? Unë mendej që jo. Pra ndaj po them që, që kjo sjellje e qeverisë, eksponentëve të qeverisë, po edhe e qeverisë, nuk përkëm fare me diskursin e tyre për atë se qëfar mund të ndonë në Kosovë. Pra në situatë ljufte, ti nuk silësh që shtu, pikë. Ja s'ka situatë ljufte, dhe dalë dhe të kalzojnë, ja nëse ka nëse ja silën ndryshe. Që ta u mdo me thonë. Dhe pas taj, dhe me thonë, po ndodhin edhe shumë gjëra tjera për të cilat e të cilat e reflektojnë një të njëjtën mendësi në farë mënyre. Për shembull, na sa deklarata konfliktuoze i kemi ta zënë për asociacione komunale me shumicëve nga eksponentë të ndryshëm të së njëjtës qeveri. Kryeministri, zëvendës kryeministri, kryetari kuvendit, prezidentja e vendit, shefja grupit parlamentar, e të mos flasim pastaj për deputetët anëjtë e poshtë. Dhe më thonë dhe sot ti, nëse për shembull nalësh edhe veç formalisht dënë, veç me analizu dhe me këqy, oke, okay, cilë është qëndrimi i qeverisë Republikës Kosovës për qëtë qështje? Mësh me marrë vesh qatë dënë. Kështë problem, se këtu jenë për një me tema të moja dhe serios.